Shefi e përlotur ka treguar ditën e djeshme se është ndier e kërcënuar me jetë nga disa persona që e kam përmdjekur, por ka rëfyrë gjithashtu edhe për dashurin e saj që ndjen për të dashurin misterios. Më pas I vjen dhe një letër surpriz ku Efi duket mjaft e emocionuar, madje ka treguar disa nga vështirësitë në jetën e saj dhe disa nga gjërat që ajo ka kaluar. Ndër të tjera, Efi ka patur edhe pjesë të rëndësishme në jetën e saj, siç është edhe falja nga familja, personazhe të shumë të showbiznit, por edhe një dashuri të cilën ajo e ka rezervuar në zemrën e saj për një djalë, I cili nuk dëshiron të bëhet publik dhe Efi e ka mirë kuptuar këtë pjesë.